kohë që na mbledhin të tryezë dialogu. Jemi një vit para zgjedhjeve të arshme parlamentare, nëse mbahen në afatet e rregulltat përcaktuara nga kodi zgjedhor. Shkojmë atje një ditë para përfundimit të mandatit të komisionit bipartizan të reformës zgjedhore, pa një reformë zgjedhore dhe me një kod zgjedhor të cunguar dhe të goditur dy herë nga vetë gjykata kushtetuese, edhe sa i takon hersit, edhe sa i takon detyrimit për bërjen efektive të votës së shqiptarëve që jetojnë jashtë Shqipërisë. Këto janë emergjenca që lidhen drejt për drejt me procesin, por, për cituar avokatin, s'ka demokraci pa proces. Natyrisht, jam I privilegjuar, I mikluar nga ftesa për të zhytur edhe në thelbin e asaj që presin shqiptarët nga harku opozitar në veçanti nga opozita djath dhe qendrës djath. Nuk kam asnjë hezitim që atë që kemi nisur brenda Partisë Demokratike ta ndajmë së bashku në tryeza si këto për t'i pajisur shqiptarët jo vetëm një ofertë për kodin zgjedhor, po dhe një ofertë thelpsore për hallet e tyre të përditshme, sepse e vërteta mund mos na pëlqej fare, po e vërteta është që interesi I shqiptarëve tek reforma zgjedhore tek kodi zgjedhor është dukshëm më I kufizuar se sa tek përgjigjet e besueshme se si do të zgjidhim problemet kryesore me cilat ata përballen ditë për ditë për shkak të keqqeverisjes, korrupsionit dhe pasojave të tyre tek ekonomia, tek shpopullimi I Shqipërisë dhe tjera plak të thelluara në dekadën e fundit. Natyrisht, nuk do të heqim dorë, të shpjegojmë që është barra, por dhe zgjidhja e demokracisë, që këto problemet I trajtoj përmes përgjegjësisë çdo qytetari për të votuar ofertën që gjykon se është zgjidhje për problemet e tij apo të saj. Thënë ndryshe, detyra jon në një situatë normale është jo më pak se sa hartimi dhe shpalosja e një alternative të plot e të besueshme qeverisë, por përgjegjësia për të zgjedhur atë apo për të vazhduar për të qeverisur nga monarkët e pas tranzicionit është e qytetarëve shqiptarë. Por nuk jemi akoma aty. Nuk jemi akoma aty sepse për shkak të 2008-s qytetarët e kanë të pamundur të finalizojnë vullnetin e tyre. Sepse, si që kemi parë, zgjedhje pas zgjedhjesh, një jo shumicë qytetarësh kthehet një shumicë politike që qeverisë. Legjitimiteti I pushtetit është thellësisht I cënuar. Dhe bashkë me të, edhe aftësia për t'ju përgjigjur qytetarëve, e cila kompromentohet deri në nivelet më të rënda siç kanë treguar skandalet e kësaj qeverisje. Ndaj propozimet tona janë institucionale dhe drejt për drejta. Edhe unë si avokati, personalisht preferoj një sistem të pastër majoritar, asnjë nga bashkëpunëtorët e mi nuk e di këtë, nuk është I surprizuar në kjo. Por, si Parti Demokratike, në kontekstin aktual zhvillimeve, ne kemi mbështetur, kemi kërkuar një proporcional kombëtar me listat hapura, me votim elektronik dhe numërim elektronik, kombinimi I këtyre rrethanave bën të mundur votimin e diasporës, votimin e shqiptarëve jashtë Shqipërisë, masivisht, efektivisht dhe pa probleme apo mundësi manipulimi. Këtë ta përmbledh edhe një herë, listat e hapura, nuk I kërkojmë për vetën tonë. Në fakt, nisur nga interesi ngushtë, çdo kryetar partie nuk do të dorëzonte një pushtet shtes, krejtësisht pa merituar, që mori me sistemin e 2008-s. Por listat e hapura janë një farmase kompensimi, reparacioni për mungesën e një majoritarit pastër, apo një hapi parë, si thotë avokati, sepse mundësojnë që shqiptarët të dërgojnë në parlament burrat dhe gratë, zonjat dhe zotrit, që ata mendojnë se meritojnë t'i përfaqësojnë, duke eliminuar kështu sekselin kryetar partije me gjithë mekanizmin e ndërtimit të favoreve, privilegjeve,
që mundësojnë pra ndërtimin e klientelës politike të sistemit post 2008. Lista e hapur nuk është interes partijak, nuk është interes i Partisë Demokratike, i partive tjera parlamentare të pranishme këtë tryezë apo partive jo